Ju përshëndes të gjithëve nga edicioni orës 15 këtu në Top Channel, shohim titujt kryesor. Në Shqipëri sot u shënua viktima e 25 nga COVID-19. Një 90 vjeçar nga Fieri, intubuar për 11 ditësh, i cili vuante edhe nga sëmundje të tjera humbi jetën. Ndërkohë në 24 orë të fundit kemi 19 raste të reja, numri më i madh në Tiranë dhe Kukës. E ndërka qytetarët vijojnë që të thyen karantinën në 24 orë të fundit janë gjobitur 629 persona, ndërsa në ndihmë policisë i ka ardhur edhe droni. Ndërkohë të moshuarit vijojnë që të dalin nga shtëpia, por policia nuk ka aplikuar gjoba për këtë kategori. Pasonët presim që qeveria të zbardhë vendimet për paketën e zgjeruar të ndihmës, por përfaqësuesit e këtij biznesi propozojnë që punëtorët të paktën të paguhen për 9 javë, ndërsa kërkojnë edhe uljen e çmimit të energjisë elektrike. 73% e bizneseve të anketuara në Shqipëri thonë se situata e COVID-19 do të ketë një ndikim shumë negativ në aktivitetin e tyre. Rreth 50% e tyre thonë se kanë mbyllur totalisht biznesin, ndërsa 37% thonë se efektet e koronavirusit do të zgjasin deri në një vit. Nga dje ka nisur kolaudimi automjeteve dhe drejtoria e përgjithshme e transportit rrugor ka hapur sportelet për disa shërbime, por qytetarët duhet të rezervojnë online e të respektojnë distancën. Ndërkohë për mos pagimin e taksës vjetore për mjetet ka kamat vonesë. Në Shqipëri sot u shënua viktima e 25 nga COVID-19. Një 90 vjeçar nga Fieri, intubuar prej 11 ditësh, i cili vuante edhe nga sëmundje të tjera, humbi jetën. Ndërkohë në 24 orë të fundit kemi 19 raste të reja të shënuara. Alma Demiraj është në qendrën spitalore universitare këtu në Tiranë. Alma, përshëndetje, si është sot harta e rasteve të reja të prekur me COVID-19? Përshëndetje Genta, gjatë 24 orëve të fundit pra kemi patur 19 raste të reja pozitiv me COVID-19, 11 raste janë shënuar në Tiranë. Kuptohet pasi është dhe numri më i madh i popullsisë dhe janë përqendruar pra pjesa më e madhe e popullsisë në Tiranë dhe ndaj kemi dhe raste më të shtuara, ndërkohë janë 5 në qytetin e Kukësit, ndërmjet tyre një personel mjekësor, ndërsa 4 të tjerët janë familjar. Kemi një rast në Elbasan, një në Korçë dhe një në Krujë. Nuk ka shënuar raste të reja Shkodra gjatë 24 orëve të fundit, edhe pse renditet i dyti ndër qytetet më të prekura me COVID-19 në vendin tonë. Sikundër e thatë dhe ju, mëngjesin e sotëm ka humbur jetën një 90 vjeçar, i cili që prej 11 ditësh ishte duke marrë trajtim mjekësor në terapi intensive në shërbimin infektiv, pra ishte i intubuar, por vuante edhe nga sëmundje të tjera kronike, pasi ishte me azëm bronkiale, si dhe ishte dhe me diabet, ka bëri që ai të mos e fitonte betejën ndaj COVID-19-s. Në spitalin infektiv ku ndodhem Genta janë duke marrë trajtim mjekësor 39 pacient, janë 5 prej tyre në terapi intensive, ndërkohë po kështu janë duke marrë trajtim mjekësor 9 pacient të tjerë në spitalin COVID-2, janë 7 në terapi intensive dhe 4 prej tyre janë të intubuar me frymarrje të drejtuar. Por për më tepër le të ndjekim dhe deklaratën zyrtare bërë sot nga Ministria e Shëndetësisë mbi përditësimin e të dhënave të epidemisë së COVID-19 në vendin tonë. Gjatë këtyre 24 orëve janë testuar gjithsej 252 persona të dyshuar si bartës të këtij virusi ose si të sëmur me sëmundjen COVID-19. Nga këta, 44 kanë qenë personel shëndetësor. Si rezultat i këtij testimi kanë rezultuar pozitiv 19 persona, nga të cilët 11 raste janë evidentuar në Tiranë, një rast në Krujë, një rast në Korçë, një në Elbasan dhe 5 në Kukës, për të cilëve njëri ka qenë personel shëndetësor. Deri në këto momente, në Shqipëri, që nga dyshimi për fillimin e epidemisë, janë testuar gjithsej 4.558 persona të dyshuar për të sëmundje dhe në total kanë rezultuar pozitiv 494 raste. Mëngjesin e sotëm, në spitalin infektiv ka ndruar jetë një pacient 90 vjeçar, i cili
përveç sëmundjes COVID-19 vuante edhe nga diabeti, nga astma bronkiale, nga hipertensioni arterial dhe prej 11 ditësh ndodhej i intubuar në shërbimin intensiv të spitalit infektiv. Pavarësisht përpjekjeve të jashtëzakonshme të stafit mjekësor të këtyre spitaleve, 25 persona në total në Shqipëri kanë humbur jetën si rezultat i sëmundjes COVID-19. Ishte ky raporti sotëm i Task Force-s shëndetësisë, ku gjithashtu del pra se në Korçë ka pasur sot një rast të ri duke quar në total numrin e të prekurve në 18 në këtë qytet. Lidhemi me gazetaren tonë Dhoriela Çule. Përshëndetje Dhoriela, çfarë informacionesh kemi lidhur me rastin e ri të prekur në Korçë dhe hetimin epidemiologjik që po kryhet për këtë rast? Është në fakt rasti 18 i cili ka pikërisht lidhje dhe është kontakt i afërt me një prej rasteve të evidentuara pak ditë më parë në qytetin e Korçës. Bëhet fjalë pikërisht për një grua të këtij qyteti, e cila ka lidhje familjare të afërt me një tjetër paciente dhe ajo ka rezultuar pozitive. Nga informacionet që ne kemi marrë, zonja ka qenë e karantinuar në banesën e saj për shkak se familjarja e saj ishte pozitive dhe ju ishte kërkuar nga ekspertët epidemiolog që të qëndronin në shtëpi, ndërkohë që ajo është transportuar edhe në spital për t'u parë nga afër gjendja e saj shëndetësore. Gjithsesi deri tani raportohet e qetë, por 19 kampion janë testuar gjatë 24 orëve të fundit nga qarku i Korçës dhe vetëm ky ka qenë rasti pozitiv. Duhet të theksojmë se vijojnë të mbeten të paprekura të gjitha qytetet e tjera të qarkut juglindor përveç Korçës, ku rasti i të prekurve është 18 persona, nga të cilët 16 janë tashmë të shëruar dhe të rikuperuar plotësisht. Dhoriela, të falenderoj për informacionet që përcolle live nga qyteti i Korçës. Ndërkohë, qytetarët vijojnë që të thyen karantinën. Në 24 orë të fundit janë gjobitur 629 persona, ndërsa në ndihmë policisë i ka ardhur edhe droni. Ndërkohë të moshuarit vijojnë që të dalin nga shtëpia, por policia nuk ka aplikuar gjoba për këtë kategori. Ndjekim Andi Borën. Karantina vijon të thyet. Me zgjatjen e fashës së orarit, ndëshkimet janë më të mëdha në numër, krahasuar me ditët apo me javët e kaluara. Në vetëm 24 orët e fundit, janë gjobitur 629 qytetarë, qoftë në këmbë apo me bicikletë. Nga këta, 80 janë kapur në shkelje, nëpërmjet përdorimit të dronëve. Kryesisht moshat që gjobiten pasi kanë thyer orarin e liridaljes janë nga 20 deri në 50 vjeç, ndërsa për pensionistët, policia ka zgjedhur të mos aplikojë gjoba dhe ndëshkime, por t'i këshillojë ata për të kthyer në shtëpi. Grup mosha e tretë, pra pensionistët, janë kategoria e cila çdo ditë thyejnë karantinën. Një pjesë e tyre detyrohen të dalin për të bërë pazara apo për të shkuar në farmaci, ndërsa një pjesë tjetër dalin për faktin se janë mërzitur duke qëndruar në shtëpi. Kam dalë me blejtu gjana tash si u lova, se jam 80 vjeçë. Çoj me blej njënin tjetrin, pas një gjatë që do ham për ditë. E dini që nuk lejohet të dilni nga shtëpia? Po cigare hiq shtëpiu. Po nuk do të dilni fare, kjo është ideja. Nuk keni dikë që t'ja u marrë cigaret? Pa unë fëmijë, dy goca që kam njëna Francë, njëna që asi, kush të marrë bukë këtë gjo? Në dalë që unë jam e smunë, da më bëjnë lobezja të bagël, u bëm dërë shpi, u paralizu më keqë. Po mirë, nuk e dikë që të të bëj pazaret, apo dole vezjo dhe të dile vetë? S'kisha, unë ja këtu e kam në shpinë, e mora këtu e ika të bëfsha. Ja, nuk dalë me unë. S'kam një shpil dhe shkajmë farmaci më ilaqëm. Ka dikush që t'ja u blinë? Ja, s'kam asë njëri. Po i këshpi, se mora ashtu ilaqët atë, ke farmaci. Po s'ka dikush që t'ja u marri? Po s'kam njëri për... Sonët presim që qeveria të zbardh vendimet për paketën e zgjeruar të ndihmës, por përfaqësuesit e këtij biznesi propozojnë që punëtorët të paktën të paguhen për 9 javë, ndërsa kërkojnë edhe uljen e çmimit të energjisë elektrike. Ndjekim Elda Menga. Fasonerit janë biznesi më i kërcënuar nga pandemia e COVID-19. Mira vende pune janë mbyllur për shkak të pamundësisë për të eksportuar. Duhet të them që nuk jemi në shëndet mirë.
pothuajse deri tash kemi arrit gati 67% njerëzve të jenë në shtëpi, për arsye se nuk kemi lëndën e parë. Deri tash jemi munduar të marrim njerëzit në punë, sepse mundoheshim atë lëndë parë dhe ulëm dhe ritmet që njerëzit vazhdoshin punën. Që për japi shembull, nëse ne do prodhoshim 100 palë ditë, e bëjmë që të ulçim rritin të bëheshim 60 palë ose 70 palë ditë, që të shtyhej sa më shumë ditët që punëtorët të rrishin në punë. Aktualisht punëtorët që janë në shtëpi nuk do paguan. Të përjashtuar nga paketa e parë e ndihmës, në paketën e dytë ekonomike, fasonerit janë përfshirë. Por, si për marsit e shohin me skepticizëm, përsa kohë aktet në ligjore nuk janë bërë ende publike. Duhet të jepet më thelbësore kjo asistenca e punëtorëve. Do të thotë që duhet të jepet aktet në ligjore, për sa kohë do ta japin këtë gjë, dhe një gjë tjetër që jesh në favor tonë, dhe që qeveria ka marrë fondi 150 milionë euro që do jetë me interesa zero për likuiditetet për të vazhduar aktivitetin, por jo për rrogat. Kjo ishte një gjë shumë e mirë, po atë që do thoshe një gjë tjetër, duhet me pa dhe që në bursë është ulë shumë çmimi i energjisë elektrike, të parashikohet edhe në një gjë për kohën e pandemisë që të ulet dhe çmimi i energjisë elektrike, sidomos për biznesin prodhues. Sepse biznesi prodhues konsumon shumë energji elektrike. Tri ministra, Denaj, Shalci dhe Ahmetaj, kanë mbi tryezë kërkesat e shoqatës së Bashkimit të Prodhuesve Shqiptar, të cilët presin ende një përgjigje. I kemi shkruajtur një letër të 3 ministrave, ku kemi propozuar që të paktën punëtorët të paguhen të paktën 9 javë. Jo, deri tash nuk kemi asnjë përgjigje zyrtare. Dhe duke qëndruar tek ekonomia, shohim se 73% e bizneseve të anketuara në Shqipëri thonë se situata e COVID-19 do të ketë një ndikim shumë negativ në aktivitetin e tyre. Rreth 50% e tyre thonë se kanë mbyllur totalisht biznesin, ndërsa 37% thonë se efektet e koronavirusit do të zgjasin deri në një vit. Detajet e sjell Muhamet Veliu. Këshilli Investimeve në Shqipëri është një organizëm këshillues ku ulet Ministri i Ekonomisë dhe Financave, bashkë me drejtuesit e shoqatave të bizneseve, ka prodhuar një anketë të titulluar COVID-19 mbi bizneset, ku vlerësohet impakti pandemisë në biznesin shqiptar. Top Channel e ka siguruar këtë anketë nga ku 46% të anketuarve janë biznese me të ardhura vjetore mbi 14 milion lekë, ndërsa 82% të anketuarve janë nga sektori i shërbimeve. Të pyetur si e vlerësonin ndikimin e COVID-19 në aktivitetin tuaj, të anketuarit kanë prodhuar këto të dhëna. 73% të anketuarve janë shprehur se situata me COVID-19 do të ketë një ndikim shumë negativ në aktivitetin e tyre. 26% thonë se ndikimi do të jetë negativ dhe vetëm 1% beson se nuk do të ketë ndikim, ndërsa 69% e biznesit eksportues mendojnë se impakti do të jetë shumë negativ. Anketa përcjell të dhëna shqetësuese për sa i përket mbylljes së bizneseve. 49.9% të anketuarve pohojnë se e kanë mbyllur totalisht biznesin, 42.5% pjesërisht dhe vetëm 7.6% nuk e kanë mbyllur ende. Nga bizneset e mbyllura, 90% i përket sektorit të shërbimeve. Këshilli Investimeve në Shqipëri përmes kësaj ankete ka zbuluar këto të dhëna për sa i përket xhiros së bizneseve. 83% e bizneseve të anketuara presin ulje të ardhurave vjetore, më shumë se 20% dhe vetëm 2% e tyre mendojnë se COVID-19 nuk do ndikojë tek të ardhurat vjetore. Të anketuarit janë pyetur po ashtu edhe për masat që do të ndërmarrin për vijimin e bizneseve të tyre. 38% e bizneseve thonë se do të përdorin të ardhurat nga periudha e mëparshme, 31% duke ulur kostot, larguar punonjësit dhe ulje të prodhimit. 20% do të marrin kredi bankare. Sektori bujqësisë 43% mendon të përdor kredi bankare. Industria 40% mendon po ashtu për kredi bankare. Ndërtimi 53% dhe shërbime 40% do të ulin kostot. Një dhënë interesante në këtë anketë lidhet edhe me kohëzgjatjen e efekteve negative të COVID-19 në biznesin shqiptar. 37% e bizneseve të anketuara mendojnë se efektet e COVID-19 në aktivitetin e tyre do të zgjasin deri në një vit dhe vetëm 3% mendojnë se ato do të zgjasin më shumë se 2 vjet. Por si janë pritur nga biznesi, 2 paketat e ndihmës ekonomike vënë në dispozicion nga qeveria dhe impakti pozitiv që do të sjellin ato? 19% e të anketuarve mendojnë se këto masa do të ndikojnë pozitivisht në biznesin e vogël. 18% vlerësojnë ndihmën për të vetëpunësuarit. 17% e shohin pozitivisht shtyrjen e afatit të kosteve të kredive. 14% vlerësojnë po ashtu garancinë sovrane për kompanitë që kanë vështirësi për të paguar pagat.
Në Belsh, turizmi, një sektor ku janë investuar shumë para vitet e fundit, është dëmtuar nga situata e koronavirusit në vend. Ndjekim Bruna Kërqukun. Një nga sektorët të prekur më rënd për shkak të Covid-19 është pikërisht turizmi, por në zonën e Belshit, ky dëmtim është shumë herë më i madh për shkak se turizmi këtu është në fazat fillestare të tij. Ndërkohë që bizneset ishin përgatitur dhe kishin investuar për të pritur më shumë turist këtë vit, çdo gjë u paralizua. Që nga 10 marsi kemi bërë mbylljen, u fol për në 3 prill që do hapësh, pastaj u shtyp prapë dhe jemi mbyll. A ju ka sjell dëme? Po patjetër, sepse zona jonë sezoni tani e kishte nga marsi deri në qershor. Po veçanërisht ne jemi në zonën e Elbasanit. Ne kishim ditën e verës përpara, kishim festat të tjera, ishin Pashkët, plus pasaj që këtë vit na favorizoi dhe shumë koha ku ishte shumë ngrohtë, një pranverë shumë e ngrohtë dhe padyshim njerëzit do të vërshonin në dëmre. Një nga qytetet më të bukura në Shqipëri, e cila sapo filloi të zhvillohet, po shkon drejt paralizimit total nëse llogarisim vështirësitë e hapave të parë. Zona e 82 liçeneve me pamjet fantastike dhe me mikpritjen tradicionale shpreson që kjo situatë të kalojë sa më shpejt dhe turistët të rikthehen. Për shkak të mos respektimit të distancimit fizik në Vlorë, u mbyll sot tregu, i cili njihet si tregu i Orizit. Vendimi u mor nga prefekti dhe AKU, ndërsa bashkisë i kërkohet që të ndalojë qarkullimin e automjeteve në treg. Një treg në qytetin e Vlorës u bllokua sot për shkak të mos respektimit të distancimit fizik. Bëhet fjalë për një prej tregjeve të qytetit të Vlorës, jashtë quajturi tregu i Orizit, i cili u mbyll me vendim të prefektit dhe AKU-s. Tregtarët më pas protestuan përpara bashkisë duke kërkuar rikthimin në punë. Vin urdhri pa pritur, vin administratorët tregut dhe komunikon është mbyllur tregu komplet. Atëherë ne ku do të ushqemi? Është një fatkeqësi shumë e madhe për ne dhe për gjithë këta shokët tanë, sepse ne punojmë në një vështirësi shumë të madhe, sakrifikojmë jashtë mase, në një kohë që gjithë njerëzit mbyllen brenda, ne sakrifikojmë edhe për vetë tonë edhe për popullin që ta furnizojmë. Lekmall kush do marrë? Do marrë shteti? Pastaj 500.000 lekmall që do blej të tjera do më japë shteti. Nuk na muruan dije, të thosin për sot e keni të mbyllur. Ata në sot mëngjes e kupton ta dhe ikni. AKU i kërkon bashkisë së Vlorës që të ndalojë qarkullimin e automjeteve brenda tregut dhe të vendos pikëzim për ruajtjen e distancave si kusht për rihapjen e tij. Duke qenë se ne nuk arritëm që t'i shmangnim përfundimisht këto probleme, vendosëm që ky treg i fruta perime të mbyllet dhe të merren masa nga bashkia për sistemimin më të mirë të tyre për rregullimin e trafiku të makinave dhe të qytetarëve, për vendosjen e sinjalistikës, për ruajtjen e distancës fizike. Deri kur do qëndrojmë mbyllur? Derisa bashkia ta bëj gati. Puna vijon normalisht ndërkohë në tregjet e tjera të qytetit të Vlorës. 90 tregtar të tregut të Zdrales në Shkodër, i cili u mbyll për 2 javët në vim, kanë mbetur pa pagë lufte, por kjo këtë herë për shkak të një gabimi në dokumentat e qendrës kombëtare të regjistrimit dhe zyrat e tatimeve. Ndjekim Klodian Zhivanin. Një gabim i bërë në dokumentacionin e regjistrimit në qendrën kombëtare të regjistrimit dhe në tatime ka bërë që rreth 90 tregtar në tregun e Zdrales në Shkodër të mos përfitojnë pagën e luftës. Në sistem ata figurojnë si shitës të produkteve ushqimore, kur në realitet janë tregtar të veshmbathjeve dhe artikujve industrial. Do të merret kjo pagë luftet prej 26.000 lekë vjetra, bashkëpunimi që patme me drejtorin e tatimeve në Shkodër u vendos që këto persona që i është refuzu aplikimi, shkojnë të qeveria dhe të bëjnë devijimin e destinacionit. Po, ma ka kthyer refuzim. Kam apliku prap dhe ka mundësi me ta kthyer refuzim. Po me çfarë do të jetoj unë? E kam deklaruar që shesh rroba. Si ka mundësi, kush shëndron artikullin tem, pa kanë vetë prezent edhe prej në rroga me makalun ushqimore. Të hallin me top, njëri të hall këtej, tjetri të hall këtej.
Për këtë arsye, ata zhvilluan edhe një takim me drejtuesit e tatimeve në Shkodër dhe është rënë dakord që dokumentacioni të plotësohet nga fillimi. Prej rreth një muaji, tregtarët kanë mbyllur bizneset, ndërsa janë në shpresën se do të mund të përfitojnë pagën prej 26.000 lekësh të reja. Nga dje ka nisur kolaudimi automjeteve dhe Drejtoria e Përgjithshme e Transportit Rrugor ka hapur sportelet për disa shërbime, por qytetarët duhet të rezervojnë online, të respektojnë distancën, ndërkohë për mos pagimin e taksës dhjetore për mjetet ka kamat vonesë. Ndjekim Anila Hoxha. Pasi është njoftuar nga Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimit Transportit Rrugor për hapjen e sporteleve dhe marrjen e çdo shërbimi, Erioni ka mbërritur menjëherë në zyrat përkatëse për të marrë certifikatën e erësimit të xhamave. Pas pezullimit gati një muaj të shërbimeve nga kjo drejtori, në kuadër të marrjes së masave për të parandaluar infeksionin COVID-19, tashmë ofrojnë shërbimet sa i takon lejeve të drejtimit për rinovimin e tyre, rinovimin e lejeve të qarkullimit e po ashtu edhe mjaft shërbime të tjera. Por fillimisht, kushti kryesor është rezervimi online. Duhet caktojnë datën, orën dhe zgjedhjen dhe bëhet aprovimi. Dërgojnë këtë dhe dërgojnë aprovimin vetë qytetarit dhe vetë aprovimin nga drejtoria jonë që thot orarin takimit. Ne kemi filluar me risimin e mjeteve, dyshim prodhuesier, rinovim leje dhe dyshim konstruktiv. Janë për flasë për drejtësimin e mjeteve. Gjithashtu është bërë dhe për rinovime e patentave. Për gjithë ato që ka skaduar patenta nga data 13 mars kur bë bllokimi i punës. Cili shërbim është pezulluar? Shpullohet vetëm testi i praktikës për kandidatët të marrë prova. Në vendin ton janë të regjistruara dhe aktive 619.000 automjete, ndërsa 20.000 të tjera janë të regjistruar përkohësisht. Në këtë kuptim, qytetarët, pavarësisht situatës së pandemisë, nuk e shpëtojnë pagimit të taksave dhjetore. Në të kundërt, ata i nënshtrohen penalizimit. Kam përsiguracionin të 5 taksat që shkëtë me koledimin. Në rast ata nuk i paguajnë taksat, me çfarë penalitetesh përballen qytetarët më pas? Për taksa është vetëm për taksa vendos vetëm kamat vonesa. Qytetarët këto i paguan kamat vonesa, kurse gjoba e kualidimit quhet për fototeknik për dhim 1.000 lekë të reja nuk paguhet. Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimit Transportit Rrugor ofron easy check për kompanitë që kërkojnë kontroll fizik dhe që posedojnë mbi 5 automjete përballë një tarife të caktuar. Hasët në vështirësi për të qarkulluar nga shtëpia deri këtu në zyrat e Drejtorisë Shërbimit. Kisha lejen e miratuar nga Policia Rrugore dhe vazhdova. Mjekët në qytetin e Lushnjës thonë se izolimi ka shtuar rastet e qytetarëve që paraqiten pasi përjetojnë frikë dhe ankth. Ata thonë se 70% e rasteve shqetësimet i kanë shfaqur javët e fundit. Në poliklinikën e Lushnjës, mjekët raportojnë një shtim të qytetarëve që gjatë izolimit përjetojnë frikë dhe ankth. Distancimi social na ka ndryshuar jetën, ndaj zakonet e reja po ndikojnë edhe në shëndetin mendor, thot mjeku neurolog Ramazan Doka. Duhet të merremi me veten tonë, me njerëzit tonë, me familjarët, që të mund të kalojmë këtë periudhë me sa më pak stres, me sa më pak shqetësime mendore, ose shqetësime të ankthit, ose problemet e tjera. Gjithkush duhet të organizoj ditën e tij në mënyrë të tillë që ta ndjejë sa më pak izolimin në shtëpi. Pra në mjekëve paraqiten edhe persona që nuk kanë pasur shqetësime më herët me shëndetin mendor. Vetëm në një ditë ndodh që 70% e rasteve të vinë me shqetësime që u janë shfaqur javët e fundit. Praktikisht nuk mund të them me siguri se sa është shtuar numri të sëmurëve me probleme të ankthit ose të stresit, por ajo që është e sigurt që mund t'ju them është që realisht është shtuar. Në një pjesë të rasteve të sëmurët që kanë qenë me probleme edhe të mëparshme që kanë marrë mjekim, në këto ditë kanë filluar të shfaqin shqetësime të reja. Këshilla që jep mjeku është që secili prej nesh të kujdeset për veten, familjen, duke organizuar aktivitete që e shlodhin në kushte shtëpie. Gjatë qëndrimit në karantinë, këshillohet edhe gjimnastika, përveç leximit të librave e shikimit të filmave. Inspektoriati epidemiologjik në Gjirokastër po vaksinon fëmijët afgan, sirian, palestinez dhe kuvajtian që gjenden në qendrën pritëse për refugjatët. Ndjekim Kristina Fidhin.
Në qendrën rezidenciale të përkohshme për refugjatët në Gjirokastër janë strehuar aktualisht 48 persona, mes tyre ka 11 fëmijë për të cilët nuk kishte asnjë dëshmi, asnjë dokument që kishin kryer vaksinat, kështu që në zbatim të ligjit thon epidemiologët 15 neni 17 për mbikëqyrjen e situatës shëndetësore të personave që mund të përbëjnë rrezik për shpërhapjen e sëmundjeve infektive, është marrë vendimi që të kryhet vaksinimi për fëmijët e moshës nga 6 muaj deri në 15 vjeç. Do të kryhet çdo një javë. Vaksinimi ka nisur sot me vaksinat bazë detyrueshme në Republikën e Shqipërisë, por edhe në zbatim të konventave ndërkombëtare për shëndetin e refugjatëve. Pritet të kryen vaksina nga pentavaksinat e poliomielitit, difteria, vaksina për tuberkulozin, tetanozin dhe të gjitha vaksinat e tjera bazë detyrueshme në Shqipëri. Situata shëndetësore e të gjithë rezidentëve në këtë qendër është e mirë, thon mjekët, dhe nuk ka shenja të koronavirusit apo qoftë dhe simptoma të thjeshta të gripit, por ka persona me patologji të tjera të cilët do të ndiqen hap pas hapi. Të gjithë rezidentët e kësaj qendre janë regjistruar pranë një qendre në Gjirokastër dhe do të mbahen në mbikëqyrje deri në marrjen e masës apo aprovimin e azilit apo refuzimin e azilit për ta. Në Kosovë kanë hyrë në fuqi masat e reja, ndërsa ati është shënuar edhe viktima e 9 nga koronavirusi. Izolimi ndërkaq pritet që të zgjas deri në datën 4 maj. Bilanci i vdekjeve nga koronavirusi në Kosovë shkoi në 9, ndërsa të infektuarit janë rreth 390. Vendi i raportoi rastet e para të sëmundjes më 19 mars. Në 24 orë të fundit, policia e Kosovës ka ndaluar 70 persona që nuk kanë respektuar masat e vendosura nga autoritetet për frenimin e pandemisë. Që nga ora 6 e mëngjesit të sotëm në Kosovë kanë hyrë në fuqi masat e reja lidhur me qarkullimin e qytetarëve. Këta të fundit kanë të drejtë të lëvizin vetëm 1 orë e gjysmë brenda ditës dhe vetëm për nevoja thelbësore. Sipas ministrit të shëndetësisë Arben Vitia, masat do të jenë të vlefshme deri në 4 maj. Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit, sa kaq ka kërkuar nga institucionet e Kosovës që të lirohen nga vuajtja e dënimit disa kategori të burgosurish pas shfaqjes së epidemisë së koronavirusit. Përmes një letre publike drejtuar institucioneve vendase, kjo organizat kërkon që të lirohen të gjithë të burgosurit, të cilëve u ka mbetur për të vuajtur një dënim prej më pak se 5 muajsh, të mëshuarit dhe të sëmurët, si dhe një numër grash e të miturish. Për situatën me koronavirusin në Gjermani, do të lidhemi tani me kolegun e Deutsche Welles, Bari Canin në Berlin. Bari, përshëndetje. Cili është bilanci i ditës së sotme lidhur me përhapjen e COVID-19 dhe viktimat e tij në Gjermani? Gjendja në Gjermani ka filluar të stabilizohet në fakt ditët e fundit. Këtë thonë ekspertët e institutit Robert Koch, e këtë dëshmojnë edhe të dhënat e ditëve të kaluara, kur është shënuar një rritje më e vogël e numrit të infektuarve. Deri tani janë regjistruar rreth 132.000 të infektuar. Si pasojë e virusit korona kanë vdekur deri tani 3.395 persona, që do të thotë diku rreth 2.6%. Por lajmi i dytë i mirë nga Gjermania është se ndërkohë janë shëruar më shumë se gjysma e të infektuarve. Kjo do të thotë se nga Gjermania kemi në fakt sot 2 lajme të mira. I pari është ngadalësimi i rritjes së numrit të infektuarve dhe lajmi i dytë i mirë është rritja e numrit të personave të infektuar me virusin korona më ngadalshme. E gjitha kjo pra ka bërë që ekonomia të shtojë presionin për lehtësimin e masave, ndërkohë që edhe institutet dhe ekspertët sugjerojnë se ka ardhur koha që qeveria të rishikojë masat e deritanishme dhe të pezullojë gradualisht masat e deritanishme. E kjo pikërisht është tema që po trajtohet në takimin e kancelares Merkel me kryeministrat e 16 landeve gjermane. Dhe me qënë se po diskutohet, pra është duke u diskutuar pra për lehtësim të masave në Gjermania, do të pasoj Gjermania Austrin, ka mësuar ditët e fundit se vetë gjermanët në fakt ende nuk e duan një gjë të tillë. Pikërisht kjo edhe po ndodh në fakt. Deri me datën 20 prill në Gjermani do të mbeten definitivisht në fuqi masat që ndalojnë të gjitha kontaktet sociale. Kopshtet, shkollat, universitetet, restoranet, shumë fabrike e tjera pra janë të mbyllura. Në fakt, jeta sociale këtu ka rënë në zero në një farë mënyrë. Gjitha kjo ka rezultuar me lëvizje pozitive dhe me ngadalësimin e infektimeve që përmendëm pak më lart. Edhe Akademia Kombëtare e Shkencave Leopoldina
ka rekomanduar kthimin gradual në normalitet, por kjo mund të ndodhë vetëm nëse numri i infektimeve mbahet nën kontroll, nëse respektohet distanca fizike, nëse respektohen kushtet higjienike, nëse respektohen rregullat e tjera. Ka pra shumë nëse, sepse shëndeti është në vendin e parë. Ndaj mbetet të shihet se cili do të jetë vendimi i sotëm i konferencës së kancelares Merkel me kryeministrat e 16 landave. Të jemi të qartë, ka shumë kërkesa për fillimin e zbutjes së masave. Presioni i ekonomisë është shumë i madh, sepse humbjet janë tepër të mëdha të ekonomisë natyrisht. Por në anën tjetër është gati e sigurt që deri më 4 maj do të mbetet në fuqi masa për ndalimin e udhëtimeve dhe kontakteve sociale natyrisht. Madje edhe vetë shumica e gjermanëve, siç e thatë edhe ju, janë kundër zbutjes së masave nga frika nga korona pra. Mendimet janë të ndara, ndaj edhe vendimi i konferencës së sotme vërtet pritet me shumë kurreshtje edhe këtu në Gjermani. Na vjen mirë që situata atje është në kontroll dhe që ekspertët, siç na shpjegove, janë optimist në disa aspekte. Faleminderit Bahri Cani, kolegu i Deutsche Welles në Berlin. Presidenti Amerikan Donald Trump ndëshkon organizatën botërore të shëndetësisë për keq menaxhim të krizës së COVID-19. Ai pezulloi financimet prej $500 milion që Shtetet e Bashkuara i jep OBSH-s. Presidenti Donald Trump ka ngrirë $500 milion fondet të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për organizatën botërore të shëndetësisë, të cilën ai akuzoi se ka përshpejtuar pandeminë e koronavirusit me kundërshtimin e ndalimit të tij të pjesshëm të udhëtimit nga Kina. Sot e udhëzova administratën time të bllokoj fondet për OBSH-n, ndërkohë që po kryet një vlerësim i rolit të saj në keq menaxhimin teje të rënd të përhapjes së sëmundjes, tha shefi i Shtëpisë së Bardhë. Trump shtoi se sulmi i OBSH-s ndaj kufizimeve të udhëtimit vendosi korrektesën politike mbi jetën e njerëzve. Vendimi i tij nuk i pëlqeu Bill Gatesit, i cili u shpreh se të ndërpresësh financimin e OBSH-s në mesin e një krize sanitare botërore është e rrezikshme. Në shkurt, ndërsa kërcënimi i koronavirusit po rritej në të gjithë botën, dhe rastet e para u shfaqën në Shtetet e Bashkuara, Trumpi e minimizoi kërcënimin, thon kritikët e tij. Tani sipas tyre, presidenti po përpiqet të mbrohet nga raportimet që tregojnë se ai ishte paralajmëruar që në shkurt në lidhje me përhapjen e virusit në Shtetet e Bashkuara. Vetë shefi i Shtëpisë së Bardhë, ndërkohë, sipas Corriere della Sera's, po përgatitet të firmos çeqet për 70 milion amerikan në kuadrin e planit të ndihmave prej $2.200 miliardë. Dhe teoritë e ekspertëve janë nga më të ndryshmet këto ditë. Një profesor izraelit thotë se virusi nuk pyet për masat. Sipas tij, piku i infektimit është në ditën e 40, ndërsa largohet në ditën e 70. Matematiciani dhe ish generali izraelit, profesor Isaac Ben Israel, kreu i programit të studimeve të sigurisë në Universitetin e Tel Avivit dhe kryetari i Këshillit Kombëtar për Kërkim dhe Zhvillim, ka dalë me një ide krejt të re mbi pandeminë e koronavirusit që ka pushtuar botën. Në bazë të ulumtimeve të zhvilluara bashkë me një kolegun e tij profesor, Isaac Ben Israel thotë se numri i rasteve të reja të virusit arrin kulmin pas rreth 40 ditësh dhe nis e bie vet duke shkuar në zero pas 70 ditësh, pa marrë parasysh se në cilën pjesë të globit godet dhe pavarësisht faktit nëse vendet i mbyllin ose jo ekonomitë e tyre. Profesori e mbështet distancimin social, por mbylljen e ekonomive nëpër botë e konsideron të gabuar. Ai thotë se në rastin e Izraelit gati 140 njerëz vdesin çdo ditë normalisht, por profesor Gabriel Barbash, ish drejtori i përgjithshëm i Ministrisë së Shëndetësisë, këmbgul se Ben Izraeli e ka gabim dhe thotë se numri i të vdekurve do të ishte shumë më i lartë nëse Shteti Hebre dhe vendet e tjera nuk do të kishin ndërmarrë hapat e tyre. Unë kërkoj me forcë që të mos lejohen matematikanët, të cilët nuk dinë asgjë rreth biologjisë, që të përcaktojnë se kur duhet ta heqim karantinën, u shpreh Barbash.